çfarë po ndodh? Rama po kaleron kalin e antikorrupsionit, po e bën këtë për 2025-ën, sepse ka filluar, le ta themi që Rama ka filluar fushatën elektorale. Po, së bashku me takimet me emigrantët dhe me antikorrupsionin, po është do jetë kali i betejës, themi, po ky për mua hipotezë kam dhe unë si zoti Lubonja, ky është qëllimi i dytë. Qëllimi i parë i Ramës, nga e cila lindi kjo iniciativë, është presioni ndaj SPAK-ut. Kjo nuk ka diskutim. Kemi në publik, po jo zyrtarisht, kanë dalë dy variante të heqjes së shpërdorimit detyrës nga kodi penal, është bërë draft, dhe një nën tjetër që thotë që gjyqtarët nuk mund të hetohen nga prokurorët e SPAK-ut. Zotrinët janë juristë, dy nga ta e din që kjo ka krijuar një problem, pra qëfar vendimi do t'jep gjyqtari, në qofë se do t'jenë prokurorët e SPAK-ut ata që do hetojnë këta. Dhe në këtë justifikim, apo shpërderimit dhe tyres që është ndarë poshtë në nenet e kodit penal, s'ka nevoj të jetë më sepse janë detajuar, këto kanë qënë gjoja mbulesa teknike e këti komisioni. Që të dyja qëndrojnë në parim. Të dyja do të qëndrojnë në parim. Nese është debat tjetë. Për mua jo. Po dakor, pra është interpretim, po që qëfar është thëmë, kjo unë do të nëzirë që ka pregatitje të tilë. Pra qëllimi tyre ka qënë presioni drejtsis. Të minimumi presioni. Pastaj, për të ndru SPAK-un është ngoxhaj vështirë, se do që ishte kuazi një gru shteti që t'i ishe kompetenca do 94 vota. Dhe për këtë, ata kanë pasur një dakordësi me opozitën në kuptimin e komisionit dhe për para. Po të kemi parasysh si kanë rjedhur ligjarët dhe Basha ndryshoj me ndimi, ishte i pasigurt, PD-ja e Berishës ishte i pasigurt. Sot, opozita nuk ka qenë në votim. Në fakt që në fillim, le ta kujtojmë Sulo për detyrë kronikanit dhe ne që jemi në përstudio, që kur u bë pakti midis Berishës dhe... Quqi Damjan, Gjiknuri. Më falë, Quqi Bardi. Quqi Bardi, për folë që pjesët i komisioni që do të ndërtojët, do ishte rishikimi në informë njërë kompetencave të SPAK-ut, apo edhe një reform për SPAK-un. Pra, që në ditën e partë të ati pakti, ka që një dëshimit të gjithë? Aty ka funksionuar, sepse PD-ja Berishës mori njohjen zyrtare, Bardi mori njohjen zyrtare si kryetari grupit dhe si antari komisionit reformës gjedhore. Sot nuk ka funksionuar dhe unë nuk ndaj të njëtin mendim këtu me Shabanin që thot që nesër mund të shkoj, ne mund të zgjojmë një dit. Ka votuar kundër, nuk ka marrë pjesë në votim. Po, nuk i përshat si pun tani. Pra, për një nuk ka marrë pjesë në votim. Në momentin që ka votuar, ka bojkotuar rezolutën, ka bojkotuar, mirë themi, ne themi nga analogjike, politike. Ta qasë kanë thënë për njëri tjetëri dhe pastaj janë puthur e një pyrë. Teorikisht mund të ndodhë gjithë, po ata nuk kanë marrë pjesë në votim, e ka bojkotuar, janë shprehur me vendim grupi kundër dyer të rezoluta dhe të dje. Ka një problem tani që unë e thë këtë si hipotezë, të fatkejsisht opozita vazhdon të kontrolohet, dhe me thënë, Edi Rama ka në dorë fatin e opozitës, jo fatin politik të udhejzve gjitha, po vullën e saj, po eksistencën e saj. Pse? Sepse marveshja gjithat ju, Bardi Quqi, që vazhdojnë edhe me komisionin Gjafaj, që me ndohet se do tjetë Gjafaj, me qofë se më opozita do shkonde, atëre pakti i ati muaj shtrijej edhe të vullëa. Ndoshta shtrijej dhe të fatin juridikë zotit Berisha, ndoshta shtrijej dhe të fati i SPAK-ut të kufizimi i kompetenceve. Kjo gjë nuk ka ndodhur. Duan 94 vota. A i ka 74, plus ato të tomë dojshit 77, nuk e bëndo. Mund të blej deputet, për janë 15-20 deputet për të blej. Ajo që më shqetson mua është se opozita në fasad, në publik, ka bërë një akt që nuk e ka, në me thënë i ka thënë Edi Ramës, ti nuk mund t'jesh kalor si antikorupcion t'je ti e i korruptuari, jo a i që do luftosh korupcioni. Por nga nga tjetër, mua më shqetson fakti që Rama ka në dorë vullën e PD-së e cila është për një javë, e cila është një 11 qershor. Dhe me këtë qarje, me këtë prishje sot të paktit, u mendoj se vulla i shkon Bashës dhe këtë e vendos. Por në këmbim, edhe në që se merë Basha vullën, gjithmonë, komisionin betet.
Në parim, dakor, apo jo, ka, bendet, po, ka një pazar politik. Pra... PD-ja nuk ka si të votoj tani, do me thënë, me, duke... Duke u shkatruar, thashë, është për eksistencën e saj. Do me thënë, këtu vim prapë që basha ka dalë, gjukata, kontroli gjukatave nga ramë. Kontroli gjukatave nga ramë. Unë këshu e shikoj. Okay, të thënë, korupcioni... Sepse kemi më falë, kemi dy deputete pra, bështetës të Berishës që ka votuar kundër. Që pakti ka qenë të merte vullën dhe të voton të reformën drejtësi. Po të thashë, jo reformën drejtësi, presionin... Ta thash deri ku, ta thash me shkallë. Po doja do jep të spakun, ai do jep të vulën. Kjo ka qenë pazari. Po të thash me shkallë kjo, do të thënë. Supozim, ëh, në spekulim jemi, në spekulim. Në supozim jemi, nuk është se kemi dy, kemi zonjën Vokshi sot që njihet si mbështetës e Berishës ka votuar kundër. Radhën e parë ishte Tritan Sheu që votoi kundër në atë dhe të tjerët ikin. Ka që dhe ka dhe debate brenda grupit të rim apo të ikim, është debati që bëhet. Ne duhet të testojmë vetët, po. Teston vetët sa ka, teston amerikanët. Po, mund të jetë pra në këtë fazë të vetë, të vetë nuk besoj se kanë dyshim për të vetë. Ta shohim se din. Ju dëgjova me vëmendje